Në kundërshtim me ligjin dhe rregulloren e përgjithshme të burgjeve i është dhënë leje të dënuarit Kasandër Noga, por kjo i ka kushtuar vendin e punës drejtorit të burgut Rogozhinës Reza Artusha, si dhe mjeku të këtij burgu Alban Haxhi. Leja e veçantë për ishtëfortin e patosit mandatën 9 tetor, ndërsa një ditë më pas ministri i drejtësisë Nasip Naço ka liruar nga detyra drejtorin e burgut si dhe mjekun, ndërsa ndaj tyre kanë nisur hetimet. Kasandër Noga është një emër i njohur i botës së krimit, ai është dënuar me 25 vjet heqëlirie për veprën penale të vrasjes në bashkëpunim në 3 raste, nga të cilat i kanë mbetur dhe 15 vjet për të kryer dënimin. Ngjarja për të cilën Noga akuzohet ka bërë bujë në Tiranë dhe njihet si masakra e sanatoriumit, pasi Noga dhe bashkëpunëtorët e tij ekzekutuan me 19 gusht të vitit 2000 dy persona dhe plagosen 3 të tjerë brenda në ambientet e spitalit të sanatoriumit. I dënuari ka kërkuar leje për të takuar nënën e tij me pretendimin se ajo ishte e sëmurë, por nga verifikimi i epikrizës së gjendjes shëndetësore të nënës së të dënuarit rezulton se dokumenti është fals. Kjo pasi një nga mjekët e komisionit të aprovimit të epikrizës gjendet aktualisht jashtë shtetit, çka ngre pikpyetje dhe ndoshta do të iniciojë një tjetër hetim për këtë rast për epikrizën e lëshuar nga qendra spitalore universitare Nën Tereza në Tiranë. Do të jetë prokuroria e Kavajës që do të vijojë hetimet për drejtorin dhe mjekun e burgut të Rogozhinës, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre. Referimi i veprës penale për falsifikim të dokumentave u bodhë për familjarin e të dënuarit Kasandër Noga, i cili ka dorëzuar epikrizën e rreme në këtë institucion.